La Shtetet e Bashkuara të Amerikës për Shqipërinë, Rudina Hajdari publikon foton dhe e thot trot çfarë i ka ndodhur. Deputetja Rudina Hajdari ndodhet në New York, ku ka qenë pjesëmarrëse në forumin e nivelit të lartë politik për zhvillim të qëndrueshëm. Ajo pavarësisht takimeve ka gjetur kohë të lirë dhe për të vizituar dhe qytetin në të cilin ka kaluar pjesën më të madhe të jetës. Hajdari ka publikuar në Twitter një foto në të cilën shkruan: "New York, më kishte marr malli për ty."